Të gjitha lavdrimet dhe falënderimet i takojnë Allahut fuqiplot, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë. Kënd e udhëzon Allahu fuqiplot, nuk ka kush e devion, dhe kënd e humb Allahu lartmadhuar, nuk ka kush e drejton. Dëshmoj dhe deklaroj me bindje të plotë se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut subhanahu wa taala, si dhe dëshmoj dhe deklaroj me bindje të plotë se nuk ka të pasuar më të drejtë përveç Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vëzë dhe motra, pasi që folëm më tash e keni edhe të njohur radhitjen, pozicionimi, gjithësisht qëndrimi i besimtarit sinqertë të devotshëm, të vërtet, sipas modelit të Kur'anit dhe Sunetit, fillimisht me krijuesin, me Zotin e tij, pastaj me veten e tij, pastaj me prindërit e tij, pastaj me gruan e tij, pastaj me fëmijët e tij, e vetëm se po shumë se sa e më tepër po zgjerohet nevoja për me usharu, për me utregu, për kontaktet gjithësisht, për takimet gjithësisht, për balafacimet të besimtarit, të sinqerë, të vërtet, me botën e jashtme, gjithësisht me njerëzit të, me të cilit rëthohet. Kështu që pas këtyre qka radhitëm, me radhë vjen edhe qëndrimi, gjithësisht pozicionimi, si duhet të qëndronë, si duhet të jetë, me çfarë karakteri duhet të sillet besimtari i sinqert, i vërtet, i devotshëm, me të afërmët e tij, me akrabat, me kushërit e tij, sipas modelit të Kur'anit dhe të Sunetit. Këto radhitje, të cilat e kemi fol për këto gjerë më tani, nuk është se kanë doni peshë më të madhe se tjetra, se nuk nënkupton se tu e shku matutje, vetëm sa zbehet pesha, gjithësisht nuk kërkot aqë shumë, mund dhe kështu njeri me mendu, nuk kërkot aqë shumë që me qenë i vëmendshëm, edhe me qenë strikt si pas ajeteve dhe Kur'anit, mund njeri me mendu kështu, pas që po largohet edhe afërsia, edhe gjdo gjatë tjetër, mirë po kjo gabim është, sepse Allah fuqiplot, që është fillim këna thonë, e ka përsos këtë fe, edhe ka sëqaru, edhe ka tregu për gjithë qka, qka ka nevoj njeriu gjatë jetës së ti në këtë botë. E pa dyshim se njeriu ka kontakte të shumëta me të afërmit e ti. Nëse përjashtojmë këtë vijen vertikale për të cilët folëm, pra për prindërit, për fëmit, për bashorten, ta shdalim në horizontin, në dimensionin horizontal, edhe më të afërmit e ti duke fillu prej vlezërve, motrave, agjallarve, halave, tezeve, dajve, e malar kushërive, akraballëkut, e kështu me radhë. Se edhe kjo ka peshë shumë të madhe, shumë të rëndësishme, edhe për të cilën gjë, Allahu, nëse i mbajmë lidhjet farefisnore, na shpërblen me shpërblime të shumta, madhështore, por runa Zot nëse i shkëpusim lidhjet farefisnore edhe kemi dënim të madh. Për këtë me kuptu se çfarë rëndësie ka, çfarë peshe ka tek Allahu subhanahu teala, do të filloj me hadithin ku Allahu fuqiplot na tregon qysh në fillim, qysh në fillim i ka dhonë vend të posaçëm farefisnis. Transmetojnë Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurere radhiyallahu an, i cili thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë: Inna Allah khalaqa al-khalq. Me vërtet Allahu i krijoi krijesat, pra krejt në fillim. Ulemma faraga min khalqi, kur përfundoi krijimin e krijesave, qamati ar-rahim. Vë kal, unë ngrit farefisi, lidhja farefisnore, edhe tha, e hadha me kanun, është kë vend, kjo pozitash, e ajdi,
Minkatia është vendi, pozita që kërkon mbrojtje tek ti o Allah. Dikush prej shkputjes së lidhjeve farefisnore, Allahu thot po. Pra, është ngrit edhe lidhja farefisnore, edhe ka fol lidhja farefisnore, edhe po donë me thonë, o Allah kërkoj mbrojtje tek ti, strehim tek ti, prej shkëputjes së lidhjeve farefisnore. Allah po i thot, a nuk të mjafton, e ma radine, a nuk je i knaqur, nuk je e knaqur, që men wasalek, wasaltuhu, ose men wasalek, usilu, a nuk të mjafton, o ti lidhje farefisnore, që ai i cili mban lidhjet me ty, edhe une imbaj lidhjet me atë, Allah po flet, edhe ai cili shkëput lidhjet me ty, edhe une i shkëpus lidhjet me atë. Është diçka shumë e rëndë kjo pra, shumë e rrezikshme, me pasoja shumë të rënda. Nëse i shkëput raportet farefisnore, lidhjet farefisnore, edhe Allah i shkëput me atë i cili i shkëput i ndërprejnë lidhjet farefisnore. Edhe e kundërta, nëse i mon lidhjet farefisnore, edhe Allah i mon lidhjet me atë. E kush është ai i cili nuk dëshiron që me i pas lidhjet e forta me Allahun? E kush është ai i cili dëshiron me i shkëput lidhjet me Allahun? Askush. Pra, nëse dëshiron me i majt lidhjet me Allahun, majt lidhjet farefisnore. Nëse dëshiron që Allah mos me i shkëput lidhjet me ty, atër edhe ti mos i shkëput lidhjet me farefisin. Në formulë shumë e thjesht, shumë e qartë, shumë e kuptushme, nuk ka mjegullira. Edhe këtë e gjenë vetëm në islam, vetëm në shoqinë islame. Askund jashtë a shoqinë islame nuk ka kaq pozitë, nuk ka kaq vëmendje të veçantë për lidhje farefisnore si kurse të islami. Para me ndohë fillum me Allahun, pa kur farë dyshimi se kriju se kemë, edhe është ma e forta, e është themeli, pa atë asgjatë tjetër nuk vlenë. Pastaj dulëm të prind, pastaj të bashortja, pastaj të evlat. Dhe tash po hymë të oceani i akreballëkut, i të afërmëve. Dhe gjithkush e ka vendin e vetë, e ka pozitin e vetë, edhe duhet që jem të kujdesshëm që të majmë lidhjet farefisnore edhe që të mos shkëpusim. Pra, këtë gjë Allah po na cek qysh në krijim, krejt fillim. Prej fillimit, para se me na kriju, ka vendosë Allahu që mi dhonë pozit të veçant, të lartë, lidhjes farefisnore. Pastaj këtë po e dëshmojnë edhe hadithet tjera. Njëri prej sahabeve thot në gjahiljet, Amr ibn Abese, kanë dëgju, po krejt fillim është qartë, që ta shemorim vesh, krejt fillim Davidit, krejt fillim të islamit, krejt fillim të shpalljes ajeteve. Dëgjua për një person i cili po thet në një fe. Duhet kemë parasysh se koha është akoma kur ka thirë Muhammedi a.s. fshehu razin në islam. Por i ka ardhë lajmi të kë, Amr ibn Abese. E thot shkova në Mekë, u takova me Muhammedin a.s. Dhe i thash, ma ente, kush jeti? E në nebi, tha, unë jam i dërguar. Kusht ka dërgu? Allah më ka dërgu. Me qka të ka dërgu Allahu? Shqo pyten, me qka të ka dërgu Allahu? Në tabu dhe wahde, vëna të shike bihi, shejëa. Me adhuru vetëm Allahën, mos me shoqru ortak, mos me bo shirk, me falë namaz, me dhonë zeqat, vë të sile rahim. E katërta, me majtë lidhet farefisnore. Allahu akbar. Këjtë fillim, thotë, men me ak, kush është me ty, hurrun ve abdun, i liri edhe robi, e ka për qëllim po aludon, se vetëm dy, prej moshkujve, prej burave,
Iliri, Ebu Bekri, Robi, Bilali. Edhe këj menjer, pra, krejt në zanafilet të islamit, krejt në ato momentet para, po i thot se Allah më ka urdhru, me ju urdhru, me i majt lidhet farefisnore. Pra, nuk e se ka logarit Hadijën, sepse ajo prej femrave, e në pyte është këj burë, moshkull ka qenë, edhe se ka logarit Aliun i cili ka qenë fëmi, kur ka hynë islam 8 vjeqar ka qenë, pra prej burave, po delë se kë Amr ibn Abes e ka qenë i treti, ose ndodhë, thot, eventualisht i katërti. E pom, Allah, si i ka përfundu krijimin e krijesave, është ngrit lidha farefisnore edhe po e lyp pozit për vete. Në fillim ka ardhë të Muhammed al-Islam sahabje, me qka ka urdhnu, me qka ke ardhë, me lidhje farefisnore. I kanë zbrit ajetet e para Muhammedit a.s. e dini në shpel, edhe ka ardhë në shtëpi, po dridhet, edhët e kanë rogë, po friksot se ka po Gjibrilin, e ka shtrëngu, shumë e ka shtrëngu, i kre, ma e në bikare in, nuk dit ledzoj, nuk dit të ledzoj, edhe thot, aqë shumë më shtrëngoj sa që me ndova po më del shpirti. Trier kështu ka vepru, është friksu, s'ka i shmërisht është friksu, edhe ka ardhë të Hatigja në shtëpi, thot, kam frikë për vetën time. So e murë posin titullin ma të lartë, ma të ndershëm, ma të shmushëm, që ka mundu të me posin njeri. Jo akademik profesor doktor Filan Fisteku, por i dërguar i Allahut Filan Fisteku. Edhe u po pejgamber, dhe so u këthy, po i thot Hatigjës, po friksum për vetën time. Jo vallajnë, thot Hatigja, mosu tut, Allah nuk të poshtërson ty, nuk të len ty, edhe po i numron veqorit, vetit, të cilat i ka pas edhe në këto 40 vite si jo pejgamber. Mo tash përfundoj mo, nuk është jo pejgamber, tash u bo pejgamber, por deri në atë moment, po i numron ato vetit, to virtyte të larta të cilat, me cilat e ka stolis Allahu Muhammeden a.s. edhe si jo pejgamber. Për hatër të këtyre vetive, po do në me thonë Hadijja, Allah ty nuk të len, nuk të poshtërson, sepse ti e ndimon të doptin. Iman lidhet farefisnore, kur është dikush, dikujna i mirët haku e drejta, kur dikujt i bët pa drejtësi, ti e mbron e ndihmonat. Për këto shkaqe, e mesin e këtyre dhe lidhja farefisnore, Allah ty kurse se kurën e kurënës nuk të poshtërson, nuk të lenë. Pra, për këtyre haditheve, po marim vesh se qka qenë ka lidhja farefisnore. Qa rëndësie të Allah pas ka lidhja farefisnore. A nuk mjafton edhe hadithi tjetër, la jetë khullu gjennet e lkati, nuk do të hynë në gjennet shkëputësi, ajë cili shkëput lidhet farefisnore. Hadith shumë i rëndë, hadith i cili duhet me në alarmu, duhet me dalë prej kësoj, prej këti mentaliteti për fatkeq, i cili dalë nga datë, po përhapët edhe të këne. Njerëzit po dëshirojnë vetëm në numër sa më të vogël me jetu. Ndodhë, ka ndodhë, jo ka ndodhë, është realitet, këtu në Prishtinë. E vladi ka marë banis rinë vetëm, prindë rinë vetëm në banis. Kanë fmi, janë rritë, por asë njeni nuk është i martumë, së është i martume, por nuk rinë me prindë, nuk donë me najtë me prindë. E le mu për farefis, për akrabalëk mos flasim, ku nuk dëshiron me prindë me najtë. Kjo është gjendja alarmante vlezët e motra. Kjo është një situatë shumë e rezikshme, që mundet me pasë pasoja shumë të randa. Edhe për atë familje, po edhe si kolektiv nëse kjo merë përmasa ma të gjana. E duhet gjdo njeni prej nesh, prej neve pritet, këj popull prej neve pret përmirësim,
Ky popull prej neve pretë ndihmë, këshilla, udhëzime, jonë shterë të gjitha drejtime shoqërie, civilizime të tjera. Nuk ka kush i ndihmon njerëzimit në përgjithësi, edhe këto popullet tonë në veçanti. Po donë me hup kjo shoqëri, po donë me u tjetërsu, me u egërsu, me u vratësu kjo popull. Shpirti i njerëzve, jo njerëzit, po shpirti i tyre, aman, kur po na bjeni islamin, kur po na freskoni me këshillat udhëzimet më të mira, optimale të islamit, e na duhet me fillu, na të cilit falim namaz, na të cilit agjerojmë, pas gjithash, besojmë me sinceritet Allahun fuqiplot, edhe me besnikri i mbahemi, ecim në rrugë të Allahut fuqiplot. Na duhet të fillojmë, nëse veç kemi fillu edhe na, me bolshime në lidhjet farefisnore, na duhet të fillojmë, të mësojmë edhe tjertë, mos me prit me ardhë, se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një tjetër hadith, Buhariu Muslimi transmetojnë, nuk është mbajse e lidhjeve farefisnore, a i cili kur të vjen, kur i vjen, a i shkon, por, mbajtë si lidhjeve farefisnore është a i cili kur nuk i vjen, ky shkon, se atër ti po ja këthen, por kur nuk i vjen, kur neve nuk na vin, na shkojmë, edhe nuk është thjesht vetëm me shku, por me busqeshje, me hedije, me biseda të sinqerta, të ambla, jo me fjallë të randa, jo me i randu, jo me loj-loj intriga, por ashtu me zemër bardhësi, me zemër gjersi, me plot dashuri, për hirë të Allahot, që me fitu knasin Allahot, që me pas lidhjen, të mos e moj lidhjen vetëm se e ki të afërm, e moj e lidhjen farefisnore, sepse, thamë fillim, nëse ti e man lidhjen, Allah e man me ty. Kërë shkak, nuk guxoj me shkëput lidhet me farefisnore, pse, se Allah e shkëput lidhen me mu pastaj. Këtë falësh 5 vakte namaz, këtë agjeron. Tu e ka parasysh, Muhammed e sëmë kur po në tregon këtë hadith. Falet, agjeron, jep zeqat, shkon haqë, por nëse i shkëput lidhet farefisnore, Allah i shkëput lidhet me atë. Nëse donë me qenë të forta lidhet me Allahun, maj fort lidhet me farefisin. Shqon edhe një tjetër hadith, këto thamë krejtë në fillim, kur ka kriju Allahu, kur i kanë zbrit ajtet e para, Aisha transmiton, fjallët e Hatijës, e po më fjallët, cilat i ka thonë, Amr ibn Abeses, mirë po, kështu ka vazhdu edhe në Medinë, krejtë ditën e parë, Abdullah ibn Selami transmiton, thotë, ndëgjova se erdh ai njeri i cili po pretendon se është i dërguar i Allahut. Pra, deri në atë kohë ka qenë musliman, Abdullah ibn Selami, radiallahu erda, sahabe i madh, ka qenë dietar i madh, sahabe, dietar i madh, por ka qenë dietar edhe dietar i Tevratit, se ka qenë prej jahudive, prej qeveritëve të Medinës. Kur e mora lajmin, edhe shkova edhe une me atë grumbull të njerëzve të Medi, banor të Medinës, të gjithë musliman jo musliman, arab jo arab, për me e prit. Edhe thanë, erdhë Muhamedi, i dërguar e Allah, tri herë përsëritën. Edhe tash edhe une në atë grumbull, në atë kalablak të njerëzve, po du me po se kush është kjo njerë, qëfar njerë është? Allahu Ekber. Thotë, kur u afru, ja vështrova, si me thonë, e ka inqizu, mirë ftyrën e pejgamit al-Islam. I ka po ato tipare të ftyrës e pejgamit al-Islam. Thotë, vallajnë, si e shqyqova me vëmendje ftyrën e ti, e parë se kjo ftyrë nuk është ftyrë e gënjeshtarit, nuk është ftyrë e rëndësanit. Lohiq pa folë, kur s'ka najtë me pejgamit al-Islam, por ajnuri i imanit, ashtë ma parë pejgamber, e kjo nur duhet të reflekton pozitivitet të gjdo besimtari sinqert. Si nuk e ka atë nurin, atër diçka nuk është në regull me sinceritet. Allah, apëshe kalon rrug qysh me marrë vesh deri dikun,
Jo plotësisht. Nuk e dim zemrën askujt, absolutisht. Nuk kem qasje në zemrët e njëni tjetrit. Por në një farë mënyrë kalon disa mënyra Allahu fuqiplot që nga pak me mujtë diçka me vështru edhe me marrë vesh. Një prej tyre është edhe reflektimi i nurit. Edhe në basë kësajna ka përfundu me bindjet plot, pa asë një dyshim, Abdullah ibn Selami se kjo fëtyr nuk është fëtyr e gënjeshtarit. Edhe po du me ndëgju se qka po fletë. Tash erdh, u themelu shteti, fjalët e para të burr shtetit, fjalët e para, po i drejtohet popullit, nuk ka me majt referat të kryetarit, nuk ka me zgjat, katër fjali, krejt shkurt, ja e ju hennas, o ju njerës, nuk po dhëtë o ju besimtar, se ka edhe jahudi ka, cilës janë musliman, por ka edhe politeista mushrik arab cilët nuk janë musliman, o ju njerës, gjithve po ju drejtohet, e fshu selam, për hapën e për shëndetjen, selamin, et e mu ta am, jep një ushqim, o silul erham, mani lidhet farefisnore, selami, ushqimi, lidhja farefisnore, o sallu bil lejl, falnu natën, o nasu një jam, të të khullin gjennet e biselam, falnu natën kur njerëzit janë në gjumë, do të hyni të shpëtuar në gjennet. Pra, menerë këshillat e para njerëzë po jepë, cilët nuk janë edhe musliman të gjithë. E një prej këtyre këshillave është edhe lidhja farefisnore. Fjalimi i parë, i udhëhecit, karshi popullit, karshi atyre të cilët po i udhëheq, është edhe lidhja farefisnore. Çka përfiton njeriu? Shumë përfiton, shumë përfiton. Jashtë asaj se edhe kjo na mjafton. Me ditë se nëse iman lidhet farefisnore, Allah po iman lidhet me ty. Edhe nëse i shkëput, Allah i shkëput me ty. Mirë po hala ka përfitime të mëdhaja tjera. Thot i dërguari sallallahu alaihi wa alaihi wasallam. Men e habbe, kush dëshiron, kush don që me ju lehtësu risku dhe me ju zgjat jeta, jesili rahm, leti man lidhjet farefisnore. Qarë përfitimi, jetë gjatë edhe furnizim risk të letë, të bëshmë, pra letë vjen dherë të fitimi i riskot. Ska dush me bo? Për hirtë Allahut, me i matë lidhjet farefisnore. Këto po e thot, aj i cili na ka tregu se e u oluma khalak Allah l'kalem, gjone parë cilën e ka kryu, Allah është lapsi, dhe ka thonë, pëndës Allahu, shkruj, madha u këtu bëja rabë, që ka shkruj, o zote im, u këtu madha se kun ila jomin kiamet, shkruj që ka komendo dhere në ditën e gjukimit, vë hadhe kane 50 elfe sene kable ma khalak Allahu se ma vatë ardhë, kjo ka ndodhë 50.000 vjetë para se me kryu Allahu qëjtë edhe tokën. E tash është caktu gjithë shka, tash qysh kjo hadith, po dhëtë ka me të zgjatë jeta. Allah din gjithë shka, el alim, Allah është i gjithdishëm, Allah e din a ki me imat lidhet farefisnore, a s'ki me imat lidhet farefisnore. Se kjo qka është shkru, qka është në levi mahfudh, kjo nuk dërshon absolutisht, absolutisht nuk dërshon. Por Allah e din a ki me imat lidhet farefisnore, a ki me i shkëput. Por ti nuk din qka është e shkru, qka është e caktume për ty. Ti nuk din. Në qka dim, dim se duhet këto e këto e këto e këto me punu. Edhe dim se këto e këto e këto duhet mu largu mos me punu. Allahu, na e dim këto, por mirë po prap njeriu gabon, për fatkesit vetën, nuk punon qka duhet me punu, edhe punon qka nuk duhet me punu. Allah e din këto. Ku ki me shku, qka ki me punu, qka ki me fol. Por neve po na tregon, na të cilët nuk e dim, mosu mundoti edhe, po edhe mu mundu, mosu merë me ato në qka nuk i qasje. Meru me ato në qka ki qasje, qka munësh ti me ndërhy, ti munësh me vepru. Gjithditën, nalu edhe me ndo, gjithditën e gjithnatën e me vite, kur së munësh me dit, po me ndoj si njeri, as njeri,
Së mundët me ditë njeri u të ardhëmën. Por, për mes shpaljes, ajeteve dhe haditheve, e din qka është mirë edhe qka është keqë. Punoj e të mirën, largoj për i të keqës. E një prej këtyne qka është, nëse donë me pas jetë gjatë, atëherë, iman lidhet farefisnore, edhe përveç kësaj do të kesh edhe furnizim të lehtë. Kjo asesi nuk bjen në kundërshtim njëna me tjetërën. Ka disa dietar mendime se jetë gjatë do të thot edhe kur flasin njerëzit për veprat e mira, për fjalët e mira, edhe pasi që ka vdekë njeriu. Si kur shembull, disa herë përmendëm për Muhammedin sa mos flas. Njeri ma i dashur Allahut, njeri ma i devotshëm, njeri ma i sinqert, njeri ma i drejt. A vazhdimisht ka me u përmend. Po edhe pejgamber tjerë. Po edhe përmendëm sahabet, po përmendëm Buhariun e Muslimin, kanë vdek. Mirë po me përmendje, si me thonë, ju ka zgjat jetë atyre. Ka shumë, ndoshta shumë miliardera kanë qenë, shumë njerëz të pasur kanë qenë. Por as që dim që kanë jetu, nuk kanë regjistru, nuk kanë lënë gjurmë në histori. Edhe nëse kanë jetu, kanë pas jetë gjatë, ajo ka përfundu edhe në realitet është jetë e shkurt e tyre. Po dhe nëse shembull Buhariu, 63 vjetë ka jetu, si Muhammedi a.s. Por po përmendëm, edhe pse 63 vjetë, si me pas jetë gjatë, po bëjmë do për te, e për gjithë tjerë, për njërës mirë, devotë shumë, tu e fëllu për i Muhammed a.s., pejgamber tjerë, sahabet, e kështu me radhë të gjithë besimtar tjerë të devotshëm të sinqert, cilët kanë dhënë kontribut gjatë jetës së tyre. Edhe kjo është një prej mendimeve të dietarëve. Si do që të jetë, nuk mos të filozofojmë, mos hynë në këso analiza, mos jep hapësirë shejtanit me devijum nga ajo çka po kërkohet, çka është ajo, me i matë lidhet farefisnore. Të gjitha benefitet vinë pastaj vetvetiu. Na ta synojmë knasinë Allahut, të imojmë lidhet farefisnore, të ketë harmoni në akraballëkun tonë, në familjen tonë ma të gjonë, e kjo harmoni me qka mahët, kjo dashuri mahët me lidhje, jo vetë me vizita, nëse ka nevoj edhe ndihma tjera. Qfar do, nuk do të të vetëm ndihma materiale, por qfar do që të jetë, do nërë ka nevoj për ndihmë, për këshil, me disa fjallë, ja freskon zemrën, ndoshta për atë ka vlerë matë madhë se ku me ditë sa tolla të kështë dhunë. Kërësore duhet që njeni tjetë të gjindje me afer, ta këshilojmë njeni tjetërin, ta përkrojmë në të mirë njeni tjetërin, ta largojmë me butësi, me këshilat të mirë njeni tjetërin pri veprave të kësia. Edhe sa fjallë do të flasim për lidhen farefisnore, mirë për pas një pauzit të shkurtër, mos ndani prej nesh. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa men wala. Këtë e kam pas qartë, pra këtë se shumë ka potencu islami, shumë ka thirë në lidhe farefisnore, këto e kam pas qartë edhe mushrikt arab tjerë. Këtë e vërteton edhe takimi i Ebu Sufjanit me Herakliun. Ka qëllu, ka rastis, e denin gjarin me siguri, kur ka dalë për trekti në tokat e Shamit, Ebu Sufjani, në atë moment pra nuk ka qenë musliman, në ato rethina ka qenë edhe, në ato troje ka qenë edhe imperatori i madh i Bizantinve, Herakliu, pra edhe ato toka i ka pasë në nësundim të ti. Në atë moment i ka ardhë letra e pejgamberit alajhissalam, të cilën ja ka dërgu bushtetasve të asoj kohe, njëtë prej tyre edhe Herakliut, me cilat letra po i thret në islam. Edhe ja ka parashtru disa pytje, hadith është shumë i gjatë, por në këtu për çka po fokusohemi, ja ka parashtru pytjet Herakliu Ebu Sufjanit. Mes tjerash,
Bima je emurukum, e ka pyt, qka po ju urdhron, me qka po ju urdhron, qka po thot? Shkurt, ka dhe përgjigja është pak ma gjatë, po atë fundin, po na urdhron bis sala, wa sidq, wa l'afaf, wa sile. Po na urdhron me fal namaz, me besnikëri, sidq, po ka transmitim edhe sadaka me lëmosh. Sido që të dyjat janë të vërteta. Afaf, ndershmëri, moral, edhe sile, lidhje farefisnore. Edhe këto po në urdhron. Pra, apëshe, në të njëjtën rang me namaz është edhe lidhja farefisnore. Nuk e kalon ana shto Ebu Sufjani, së është musliman, por kështu në këto po në thret. Para kësoj kuptuat është, me adru vetëm Allah mos më bëj shirk, por pastaj, çka me punu, me falë namaz, me qenë besnik, ose ndash transmitimi tjetër sadaka, sidk sadaka, me dhonë lëmosh, el afaf, ndeshmëri moral, edhe sile lidhja farefisnore. Pra, kush ka qenë për rrëth Muhammedit, a.s. e ka pas qartë se pa tjetër duhet me imajt lidhjet farefisnore. Kjo është dispozita islame, nuk ka këtu qka diskutohet, por përfiton edhe shumë ti vetë o ti njeri. Ka edhe shumë ajete të cilat na i tregon radhitjet. Allah fuqi plot, mener pas adhurimit të Allahut pa i bëhu shirk, mener Allah thot me i respektu prindrit dhe pasaj men e lder të akrabojat, të afërmit. Ka shumë ajete. Mirë po të gjitha këto, sigur se dhe dispozita tjera, të gjitha këto ka regula, ka principe. Nuk do thot, mënyrë përgjithshme, pa kur farë kurzimi në gjdo rrethon, me bo vizita, me pas lidhet farefisnore. Lidhet gjithsesi duhet, por mënyra ta që është bëhet, nuk është ajo vetëm vizit ose të ngjajshme, pa kushte, nuk guxon kjo. Ka rregulla. Rregulli i parë, kur don me shku me vizitu, është me kërku leje. Nuk bën të hym në shtëpi të huaja pa kërku leje. Ja, ju e ledhina amenu, la të të khullu bujute nga ire bujutikum, hatta të stë enisu, të selimu wa të selimu ale ehliha. O ju besimtar, mos hyni në shtëpi të huaja pa kërku leje. Allahu Akbar, Islami është Allahu Akbar. Diçka shumë madhështore. Nuk e ka anashkalu asnjë detaj edhe më të imt edhe më të vogël. Me këtë ajet po na tregon Allahu një rregull e patëm takimin tonë të fundit që kërkimi lejes duhet edhe mbrenda në shtëpi. Mes anëtarëve të familjes së ngushtë. Baba, nona edhe fëmia. Kur them fëmia e vlat, qoftë dvegjël, qoftë mdhej. Por tash, kem regula tjertë me këtë shtëpi, jo mrena shtëpis, ata cilët janë jashtë a shtëpis, pa marë parasysh kush është në pytje. Thotë Allah fuqi plot, nuk ju lejohet në ndalon repsisht me hyjë në shtëpia të huaja pa kërku leje. E ta shka regula për mes haditheve si kërkot leja. Allahu Akbar, përshet që ka është islami, Allahu Akbar. Diçka e mrekullueshme, vetëm ta knaqë shpirtin, ta zgjeron gjoksin. Kur shet diçka kështu, këtë regull, këtë disiplin, këtë radhitje të regullave, mënyrë fascinante, të mrekullueshme. Ka qenë me një rast, Ebu Musa el-Eshariu, ka shku te Umer radiallahu anhu. Edhe, si pas ajetit, por edhe një hadith është, të cilën ky e ka ditë Ebu Musa, Umer radiallahu anhu nuk e ka ditë. Edhe, po troket, selamu aleikum. Po pret përgjigje. Umeri, ashtu ka qenë atë pozit në banjo, nuk ka pas mundësi me e këthy selamin. Mirë po prej zonit e ka njoft e ka ditë se kush është. Ky po pret disa momente për herë të dytë. Selamu aleikum, Ebu Musa. Prap nuk ka përgjigje. Pas disa momenteve për herë të tretë,
Selamu alaikum. Nuk ka përgjigje. Pra hala nuk është liru. Umer Raduan. Nuk pëmunët në atë pozit me këthy selamin. Edhe Bu Musa, apo troket për hejtë katërt, nuk po troket. Edhe po shkon. Umer ndërko, po lirot, po pasrot, edhe po del. Kur po del, këqyr djatas, majtas, nuk është e Bu Musa. E dim qërë karakteri ka pas Umeri, edhe është pak, është nervozu pak, edhe po thret, ka ardhme ndo një pun, edhe po thret, edhe nuk po pret. Une nuk këmë të dira me njerë me dal, njeri pak pret, edhe po shkom për e kërkon. Shkopin me vete ka pas i gjithë, edhe kur për e gjenë e Bu Musën, a ishe të une po, pse nuk prite, une nuk mujta me dal me njerë, thët nuk prita se nëse e ke vrejt, tri herë kam kërku leje me hy branda në shtëpi. Se tri herë, sepse i dërguari Ali Shilatu Selam ka thonë, el isti idhanu thelathen, kërkimi lesë është tri herë, nuk lejot për herë të katërt me trokit, nuk lejot për herë të katërt zilës mimshu. A, kjo dispozit, po që të regula, dispozit shumë rëndësishme, me cilën duhet njeri u gjatjetë zë vetë, jo gjatje, po është diçka me qka balafaqot gjdo dit, njëherë ose dyherë shkon të dikush, dhe tash duhet me ditë regulat, jo vetëm aty ashtu me hi, kjo vlenë tash, kush ka shtëpi, kjo ke për banes, nëse ka shtëpi, para oborit, as në borë nuk i leje me hi, për kërshka këtena ka vlerë dhe muret, jo me po gjithë kush ka ki në borë, e rëthon me mure, e rëthon, në islam privasi është e shajt, leqis po ka mure, por edhe dritarët i kanë të hapura natën me drit, prej jashtë prej rrugës e shojnë antarët e familjes. Kjo të merë është kjo, kjo është të merë. Lojle pozitë është njeri ju, thamë, emision e fundit, a fëmija nuk ka drejt me hy, e vladi nuk ka drejt me ju dhumë, fjetës e le mua njerëzit të huj prej rrugës me po, qarë gjende, qarë pozitë jeti mranda në dhumë. Nuk ka murë, nuk ka perde, kjo është mu të meru. Kjo absolutisht është shumë largë islamit. Nuk ka lidhje me islam. Sido që tjetë për atregon këtë hadith, edhe për eshe peshen, Umer Radiallahu Anhu, edhe për thot, duhet edhe dikush me dëshmu këto. Ne i se kanë shku, mos të banojmë, edhe dëshmu një disë sahabe tjerë, se kjo është hadith i vërtet, hadith i sakt, edhe pra Umeri tash për eshe se, ta shetute duhet me punu me këtë hadith. Por ka edhe një detaj, edhe ma tutje shkon islamit tash. Kur troket, ose i bjen zilës, la te kifu tilka el bab, mos qëndro me ftyrt kahdera. U lakin mirë po, fi ruknil ejmeni e ul ejser, shkon në qoshin e djath, në anë e djath, ose të majtë të derës. Pse? Sepse kur hapët të dera, ti po troket, dira po apët, ti mos me po që ka ka mrana. A përshet qëfar kujdesi, krejt bota po vujnë për privatësi, po mendoj ata njerës publik që ka jonë, nuk po konë rahati prej medjave, po du me po si jetë private, e këtë privatësi po shëntron islami para 15 shekujve. Po merë preventiv, kërkon leje, plus gjatë kërkimit të lejes nuk rinë për balë derës, por shkon në anën e djathë, troket ose bjenzilës, shkon në të djathë ose në të majtë edhe pret përgjigje. Nëse pas tri herave nuk ka përgjigje, a dhe sot pekansom atër këtheu. Nuk të lejot me kërku leje për herë të katërt. Këtë tem po e përfundojmë me diçka qka vetëm soaj përforcon ato që ka thamë gjerë më tani, por në bon edhe temi akuma ma të vëmend shumë edhe akuma ma personat të cilet i mojnë lidhjet farefisnore edhe asesi nuk i shkëpusin. Sepse kjo hadith është shumë i rënd për ata të cilet i shkëpusin lidhjet farefisnore, me pasoja shumë të rënda. Po thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, transmeton nga Ebu Bekre, radiallahu anhu,
jo Ebu Bekër, po Ebu Bekre. Ka thoni dërguar e sallam, ma min dhenbin, e gjderu en ju agjil Allahu te ala, li sahibihi, el ukubete fi dunja, me ama, ju dekhiruhu, lehu fil akhire. Nukon do një mëkat, për të cilin Allah e ngut dënimin, sepse meriton, jashtë asoj që e len dënimin edhe për akhiret. Nuk do thotë se po dënu në këtë dunjo, po shpëton për dënimit në akhiret, ju dekhiru po e man ato, dënimi edhe në akhiret. Min kati ati raham, sesa shkputja e mardhanjeve e lidhjeve farefisnore. Nuk ndodhë që e meriton që e ngut dënimin në këtë dunjo, ndoni mëkat, sesa shkputja e lidhjeve farefisnore. A, hadith shumë i rënd, për ata të cilët i shkëpusin lidhjet farefisnore. Me a e një dekhir, me ato se, po e man edhe dënimin në akhiret. Edhe po vazhdojnë hadithi, wal khijane, wal kedhibe. Pro trathtia, po fillon me shkputet lidhjet farefisnore, me trathti edhe me gënjeshtra. Nëse i man lidhjet farefisnore, atër i shtohet pasuria atina, edhe ka jetë rahatshme. Edhe plus thot, uleu kane, ehli lbejt, po edhe nëse janë ata të cilët prej farefisit, të cilët po donë me majtë, që duhet me majtë lidhjet farefisnore, fegjere, lijekunu fegjere, nëse janë mëkatar, edhe nëse janë mëkatar, prapë duhet me majtë lidhjet farefisnore. Por thamë, ka regula. Regula e parë, ndërpreva me këtë hadith, që me tregu so e rezikshme është ndërprejrë shkputja e lidhjeve farefisnore, regula e parë ishte me kërku leje, regula e dytë tash kur për viziton në atë hapsir ku përin, nuk ka me najtë bura e gra, nuk ka me najtë vendin ku ndëgjohet muzika, shiqohet gjithçka, atër e bon vizitën shkurt, ose lajmërohesh me telefon shkurt, mirë po, edhe këto, pra hadithin, me qëllimi të regu hadithin, para se mi të regu këto regula, sepse përdo të hadithin, mos mi shkëput lidhjet farefisnore edhe nëse janë mëkatar. E gjenë mënyrën tjetër që është mimojt lidhjet farefisnore, Allah të ndihmon, të hapë dyrt, të jep ideja, por na duhet me fut në kokë, absolutisht nuk guxojmë me shkëput lidhjet farefisnore. E që është iman, Allah të mëson, vetëm aje aj cili e sinqert me Allahën, edhe aje aj i cili me bindje, don me i praktiku, don me jetu me regullat, me dispozitet Allahot fuqiplot. Allahot mëson, qysh me i mojt lidhjet farefisnore? Bon duat e Allahu, me shkus për muna, se përim bashk, po ka lakuritësi, po shkojt e tjetëri me muzik, po jalshon zonin, e kështu me radhë, po Allahot mëson, qysh me bo, vjen deri, mësu tut, vjen deri të ajo, por, qëllimi është, vetëm aje aj i cili e ki dert, e ki gajle, e ki breng këto, nuk guxojmë shkput lidhjet farefisnore, në nën tjetër kështu në këtë mënyrë, nuk guxoj, o Allah, ndihmom të regom se si ti moj lidhjet farefisnore. Qën Allah të njeri i cili din edhe të mëson, nuk ka mënyrë generale me dhoni përgjigje, dalon familja prej familjes, personin prej personit, konsultosh, pyt atë i cili din edhe aj të mëson edhe të tregon. Por, përfundimisht, nuk guxojmë na, nuk jem në atë kohë të jetu, edhe jem asi besimtar, të cilët nuk mundë me i dhonë atë luks vetës me shkëput lidhjet me Allahun. Nuk mundë me i dhonë atë luks vetës që po thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk do të hynë në xhenet shkëputësi i lidhjeve farefisnore. Pra, ta shetutje, të jemi të vëmendshëm, të bojmë orarin, një nga ne, të shkojmë të vizitojmë, të i thrasim, e mënyrat të ndryshme, por me rëndësi që ka është, me i mojtë lidhjet farefisnore, pa marë parasysh në qëfar mënyre, në qëfar forme. Me qenë forma e knaqshme, e lejume, e knaqshme, e kapshme për palën tjetër, e mirë se ardhër për palën tjetër, edhe atër do të akim edhe knaqsinë Allahut,
do të ketë edhe harmoni, edhe dashuri, edhe pastaj edhe zemra do të jetë më e qetë dhe nuk do të kaplohet me smundje të ndryshme, edhe pastaj do të kemi një jetë me faqe bardhësi, edhe çka e lutë Allahun që të na bën prej atyre të cilët e kalojmë këtë jetë me lumturi, me kënaqësi, e kom për qëllim kënaqësi, lumturi shpirtërore, me kënaqësi të Allahut, edhe e lutë Allahun fuqi plot që të na bën prej atyre që të jemi të kujdesshëm në lidhjet farefisnore, që me na ndihmu e lutë Allahun mos me qenë prej atyre që i shkëpusim lidhjet farefisnore, edhe e lutë Allahun fuqi plot që të gjithëve të na bën banor të xhenetit Firdausil Ala. والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.